surprizë sot. Kemi një surprizë. Tani se kush është, ndoshta ti e merr me mend, po unë s'po prezantoj gjë fare, unë dua vetëm që ta ndjekësh. Shive. Përshëndetje të gjithë figurave të sportistave, të kolegëve të mi, cilëve të janë sot në studio. E veçanti dua të përshëndes Silvanën, e cila është një mbështetje shumë e madhe si për mu, po ashtu edhe për Ajlin dhe për Klausin, të cilët po marrin rrugën e sportit. Dua të përshëndes shumë, e t'i them që është shumë e mirë. Do të bash. Mirë, e kaloj me sukses provën e kamerës, se nuk e kishte të dhjetë, po e kaloj me sukses. Po shumë përshtypje që e ka pranuar që të bëjë një mesazh. Po prandaj që kaloj me sukses dhe ne falenderojmë futbollistin Abas Karakaçi që luan aktualisht edhe njëherë me Kastriotin. Mirë, surpriza tani i takon Reisës. Ta shohim pak. Përshëndetje Rudina, uroj jeni mirë. E di që sot është e ftuar njëriu zemrës time, do thoja, Reisa, me cilën unë përveç dashurisë të madhe kam ndarë dhe shumë udhëtime, por edhe shumë momentet të karrierës time. Kemi jetuar në shumë vende, në shumë qytete të Shqipërisë, por mbi gjitha kemi jetuar edhe në Iran, dhe një vend jo shumë i lehtë, sidomos për një vajzë re kur ishte siç ishte Reisa në atë kohë, me cilën unë dua ta përndëroj nga zemra dhe jam i njohës gjithmonë pra të përjull, sepse normalisht të lesh shtëpin, të lesh vendin tënë dhe të vish mbas një ju tënë dhe zemrës, si dhe mos kërë e shumë rej nuk është letë. Me gjitha të unë Reisan e përndëroj shumë dhe i them që e dua dhe është gjithë ka për mua. Jo, i ditmar bicit, futbollistit të flamurtarit për bashkëshorten e ti. Shumë surprizë e bukur. Në ndryshim nga Silvana, unë e presë se ditmar i është shumë i adaptuar me kamerën dhe është, nuk e di, besoj që nga lejzha ja shumë poetik njerëzit në mënyrën e të shprehurës, besoj që u duke, falenderoj për të mesazh, a i e meriton atë dhe shumë më shumë, për mua nuk është asgjë. Shumë bukur.